se po thoje dje që nuk t'ka ndihmuar në një gjë jashtë, faktikisht dëgjoj veshin. Ti ke kërkuar ndihmë dhe nuk ka ndihmuar. Çfarë po thoje dje? Jo. Në një gjë jashtë e di që po i flisje për screenshot-e, nuk e di se çfarë po i thoje. Për screenshot-e jo, jo, ka dal, sa po i kam screenshot-at. I kam. Ka dal, ka thon, dha. Më ke shënu, po. Me jo, po bën kundërshtim me veten, a bëdin. E u distancu kur ja për mend, nëse ka rrusha ka thon. Mirë, me Carmen. Çfarë kam thonë ne tani? Thuaj çfarë kam thonë. Dëgjoni, s'po të thamë vallallë. Thuaj më në Allah se kam thonë po më. Kur vjet dita nëse vesh e ke kërkan atë, kemi pa më syto. S'munësh me marr telefon rana, s'di sa del ti. Vin në redaksi shpejt. Pa, po, po, në redaksi. Se tho ke tendu mu taku me mu. Po. Është vërtet. Kujtoje? Është vërtet, është vërtet. Kujtoje me thirr. Kujtoje te koridorin e cesë. Kem ke thirr atë. Lut na. Lej sanë të jashtë. Jo, ordoni jo te ti. Un ke tradhu me miliona. Sanë të jashtë. Ti të ti sa zgani, ta kom bagazh. Si për mand. Po. Më si për mand. Jo kam. Më si për mand. O morë letë për mand se smërzit donë çfarë. Kam bagazh këtu brenda, po i thoshte që ke shart tjerë. Ja kanë ndo. Jo bre, tha për kishën gjatë. Për jashtë, gjatë thellë në shtëpi për shtatë. Ah, okay. Si çet pronë se Po si që asë korë ato, njërë. Nëse përmanë heç pro, pa do. O, dje, ma se s'ka që a banë ma, qëtashti ka me hi. Vesh ta bëjt kjarë, zamra. Ki që a thu për mu sa dushë gani, pe si arështë ta, që a dushë kime. Po s'ka akum thone. Po thuj më nësë se ka me zi. O, më nësë, kam që ato, më nësë njëtë ju, ti më një mu ma mirë. Ti më një mu ma mirë, se s'kum pas interes me t'njoftë. Ti më një mu ma mirë, qashtë. S'kum pas interes me t'njoftë. Me do ta me orë. Puna jo, shtet, më së bërë. E di se është stres këta faktën ka cigare, edhe 5 vejt kemi, se futen edhe të vejt ata. Ke kërku takem, ha, me foj për Big Brother. Fiks, qërë. Ara, vejt, lutem, vlajma. Kam të faktu me sa në shetë dëmë cigare të faktën. Gjësë është realisht, në sprajë, për nëse burat saj zotisha, kur kush më s'po qështë, vesh a nalëshe, vesh para zotët. Zotë i shëllë dhe sytë e kejve, së një këmë faktu me pato nuk e në zjarë për të modhe në zotë. Vesh ato, vesh ato. Vesh ato, rajtë. Ti kur dirë që jashtë të ashtë për një mujtë, kime dalë jashtë dhe kime ronë këndërshtem shumë. Po, nëse nuk e në zjarë në bisa i shpije, kur një të s'kime pa për a kamira. A, oke, a për lidhëm, bra. Po, ma se më se hopë karjerën për një luj. Më se hopë karjerën. Kisë një me tjetës të maja. Më se hopë karjerën për një luj. Më se bë budal, bë herët. Edhe ti hupë shumë. Unë e s'kam që hupi. Edhe ti hupë shumë. Unë e s'kam së një me gazetarë më dëratonë. Edhe ti hupë shumë. Jësë hupin, e që? Jo, e po nuk i qëtë. Nuk banë.